Jo, përshëndetje Shqipe dhe mirë se erdha tek kjo video e ri. Mirë se erdha Shqipe te një loje e ri në Roblox. Video në kalune, Shqipe e kena bo një video Be a Shark. Dhe me thonë bënu një peshka qen. Sot Shqipe kena me lujt lujen tjetër, që quhet Be an Alligator. Dhe me thonë Shqipe që shpeshini e kum ndryshu edhe karakterin. A një të po Shqipe që e kum bo karakterin e ri. Kështu që sot për lujmë mu bo një krokodil. Qa bo mërë? A, luj, shibe. Ok, 12, 13. O, e shala, shibe, e shala nuk morëm copyright. Prej që soj muzika se nuk pedi. Qim no, e përmenaj shumë ma i fort. Ka 500, okej, okay, i nën listën e të mëlajve, shqip, vesh pak. Mesajët ka ndëshu avatarin. A jam në video. Se di, a jenë në video. 2700 shqipe ka qaj i pari. Dhe me thonë edhe unë du të me bënë 2700. Du të me bëjë madhe 600. Qka o mërë burë këto ketë protected, ketë mbrojten. Oh, një pikë dykë. Pseve bro, pseve. Këshun e shqipe, a zdi apo ju pëlqen? Apo ju pëlqen shqipe karakteri ri? A ma mu është të mpëlqy shumë. Rewards, një minut. Ok. Next spin. In spins. 400 323. Ok, dhe me thonë une i paskëm 77. I paskëm shqipe 77. S'po mu i këna me blesen. $300, s'ko mas kësi. 77. Sa shqipe s'po na dil kanë porët. S'po na dil kanë porët, vesh pak.
$50, po thot mund është me blej një. S'ka mas por. S'ka mas por e bro. Besh pak, edhe 48 sekunda. Një minut. 1 milion size. Oh, çka është më kja 1 milion size? A mos po mbën shipe? 79. Për pak s'po mujna me blej, shnosh. Aaaaaa. Aaaaaa. Ton ky kësi, aaaaaa. A pot më shipe ton ky kësi, aaaaaa. 8-10. Për momentin shipe jam shumë ma i dëpë të pikejtve goti. Ma i dëpë të pikejtve jam 3 met 4 met, 5 met 6 met 32 64, oke. Uuu, që ku pas ka Lexi të mlaj, oke. Po shkoj shipe mi marrë veç këta ku janë të mloja. Dhe më thonë për më bon një krokodil shumë i malë. 200. Qek u posë ka të mloja. Nuk e di be, nuk e di shipe. A ka copyright që kjo muzika jo veç. Inshallah jo se na qëtë pun të animja ik. Vesh pak, mësë u ka liru. 42
Të investh qaj është me i furti 14.000 që i ka. Ama aj se t'vjen rrën jelë ty o gji. Valar. T'vjen rrën jelë ty. Ta marr shieldin. Ko pa dush me mongar. O oh, wiki kik kik. Mos be, o oh, mos be. Mos be o gji, mos be. Put tezën ta. A po të bëshibe, sa u bona i malë myti. A po të bëshibe. Pasha zoti nuk e di mërë burë, qka kini mërë ju? Qka kini mërë ju me mund nuk shqem të e dit? Nuk jam të e dit, a pa tojnë, pa pa mojnë. Pa mojnë, pa mojnë. Vesh pak, sa robuk sa i ka mund, s'po ma qatë. Okej. Okay. S'po mlon ratë, qipe, pasha zotin, nuk po mlon ratë. Amo, unë penoli videon, edhe po bom qipe pak i furt, e tani shijom pas pak. Okej, okay, dhe më dhon Ok, du t'me ikë shqipe që ati se shumë i keq. 4900. U bëra krokodil gjigand, eh? Ma në fund shqipe më plëcu dëshira më boni. Për momentin jam i dytin të plis shqipe. O, oh, qaj sa i keq i brad nonon. Shumë i keq shqipe qaj. Ta nolik ton se pishkon. Pishkan drejt e nguja ti e mo 5200. Inshallah mlera a që e krokodili mal. Edhe shqipe s'ka kush na del neve për para. S'ka kush na del neve për para. Okej, okay, më s'ka na një. O, oh, që po vjen, o, oh, bre. O, oh, mos be. Shurë bë sa i keqe bë shqibe. Sa ka dalë po ecë. Si të mytë edhe qaj ka me nalë video në kitë. O, oh, mas bë të i ki qekni. O, oh, ku ka basim protect.
O Igbe, o Igbe. O mdzungni. O ma be masuma, please be, o bro, please. O please be, o bro, mos be. Po mos be se po ta. Fuh, no, nu ta pshusha. Pse be, pse be po bën kështu be shipe be, pse be. Ai. Pse me myte, o pa iri, o bro. Pa iri. Vesh pak qysh me ble që ton po thot $50. Ok. Ok. Skin sa 3 X2 pare. Ok, të më thonë shipe, ej, aje të bë video, po. Ta qeli edhe një. Mas për mbjar qaj. Opa, legendari më karo, legendari. Vesh pak, skincat ku janë. Skincat e minë, dhëtë me marë shipe që të tonë. Xpense. Ok. Ta pravaj edhe njerë. Valave shipe që ke loja shumë e mirë, po, po të bënë nervës, shumë. Se, po këshyrin vesh mu. A, no, mon që tonë sa, shumë e ku morë. I no që aton shipe që atë klonin 33.000. Që? Uta, se pa ta. No, sa i kitë shipe, no, mon. Po, mas, be. Po, mleni berat. Jor, maksaj, 7.000. Po, mleni berat, be, bro, be. Mleni berat. Qysh be s'kon vi buksa be, au be, kuku be. Mleni be rat be bur be. Nuk e di be shipe pse nuk po mlon rat. Pasha zoti, nuk e di qka jom t'ju bo mër bur. Si t'u mqyri në emri në ndisa ty, me njerë vin këshyrin me mongër. U be sa i not po m'vjen qaj 36.000. Pa i bli do Robux a shipe që Po dush me thuj qovën zë pata. Ku po dush me mongër ti, me njerë këtu me mkop.
Ma, ma. Ja, nana, ku pa dush me ma në gjiti mu, ku pa dush. Që, a jeni të po shipe pse po mbën nervës që ke luja? Se kërkush nuk po këshyru me kop në e tjetër kën, po kitë po këshyru në mu me më kop. Sa ka be energjin që kërë 4.000. O, mos i bom shë a 4.000 se të kalëzoj unë e ty. Mos i bom shë a 4.000 se të kalëzoj unë e ty. Ha, t'lash për mas, t'lash. Mos i bom shë a 4.000 se të kalëzoj unë e ty. T'kalëzoj unë e ty qeni. Ok, 1800. Qek shurë tash direkt e të unë vinë. A, qaj ato më njekë për mas me mongër. Pas ta kam rinjë ymri me mongër. Pse bes për dalin këtu Shqipe janë kom do do brishka do sene për mi ongër. Qërve ko për më njekë qaj për mas qysh pa do me mongër qaj. O, erdhë, ma shpejt se erdhë, ik, ik, ik. Ik se erdhë, ma shpejt, ik. O, ma në gjiti. Ma në gjiti shqipem do këtë, ma në gjiti. Që këtë tjetëri. Ik pi mutit mut. He, no, no, në qfarë. Sa të këshi, nuk shyrin me lujtë. Mu kënoq, po këshyrin shqipe me tongër, ty me tongër. A, nejna ki plët sene me ongër, shka po të qënë dhej që të unë. Tku. Që, men t'i ka shqipe qysh me orë me mongër mu. Që, a e një të po. O, ma shpejt. A, bravo. Ka pe shildin edhe ik. Ik ma shpejt se tu kajt nëna. Që be ku për mëre. Qërë be sa për mas, be... O, ajtë tërbi, ajtë. Ajtë të ti, ajtë. Ajtë se mbjerë mu në sen i malë, me tongër edhe të kalëzaj. 6100 i boni. Për di qipe, për minut, gjdo minut ato dhe të rritë qaj. O, që një minë kë e paskëm. Ta o, që to. Isha Allah më letë gjallë qaj. 3000, okej. Okay. 3300. Ma në fund shqipe u bona një krokodil gjigant. Një aligator. Ah, shumë janë bon shqipe i mau, ha? 3300. GG. Pa du me dzonë venin e parë. A ma shumë larkë, 8000 vend një parë. Qe, qe këshirë që shpa da ma ardhë mungë me më kërë.
kall në zilën që mos më ik asnjë video shipe, edhe shijim videot tjera. GG.